trying hard to take it back. So if by the time the bar closes, you feel like falling down, I carry you home. Tonight, we are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Now I know that I'm not all that you got. I guess that I just thought maybe we could find a way to fall apart. But our friends are back, so the winds are tossed, 'cause I found someone to carry me home. Mentori, vokal koçi, ndonjëherë dhe publiku, këtë herë këtë këngën e ka zgjedhur dhe ka sugjeruar babai Tringës. Zgjedhje mirë. Një përpjekje serioze për krijimin e grupeve të vërtet në Shqipëri, X Factor. Si të duken vajzat në këtë interpretim? Sinqerisht kam një lloj dobësie edhe për hir të nostalgjisë për punën që kam bërë vitin e kaluar me grupet, por për hir të vërtetës do them që ishit pak vakët. Ishit pak vakët sot. Ne themi asë ngrot, asë ftohët. Tuna? Kënga që solën vajzat është një këngë cila në fakt shijohet nga ana interpretimit. Prandaj kërkoj, do me thënë jo nga ana e performancës. Prandaj kërkoj një saktësi precize, gjithë të cilën do shta e ndjeva në filim, mirë po gradualisht gjatë këngës më ratë. Doja të qeroj që shumë prej këtyre këngëve riprodhohen. Produksioni muzikor bëhet nga e para dhe ishte menduar nga produksioni muzikor që këngat vinte vetëm me kitarën në version pothuajse unplugged. Sony, dhe kur është kënga në versionin unplugged që nuk ju mbulon shumë, solistët e grupit që ishin sot Tringa, Altina dhe Gerta, kishit mundësinë për të shkëlqyer nga ana vokalistike dhe të trajtonit këngën akoma dhe më mirë të vokale, më falni. Duket ajo mirë kom me italishtën e vetë. Kishit mundësi për të shkëlqyer, për të nxjerrë në pa vlerat e juaja të vokalit. Jo gjithmonë mund të bazoheni tek Nora dhe tek Aida që do ju nxjerrin nga balta. Keni mundësi akoma dhe më tepër, duhet ta kapni momentin dhe t'i tregoni publikut se çfarë dini të bëni. Megjithatë, mua më pëlqeu si performancë. Unë jam dakord që ne të jemi kritike dhe të bëjmë kujdes në pjesën, le të themi, teorike. Por të mos harrojmë që nuk është që jemi në akademi të arteve. Me fjalë, këtu është shumë e rëndësishme që të fokusohemi dhe të bazohemi te tregu, te tendencat, tek trendi, etj. Me fjalë, kjo është shumë e rëndësishme sepse në fundit ky show është në shërbim të tregut. Okej, është pak më komercial, është e vërtet, por që nuk mund të jetë shumë teorik. Të paktën në të gjithë botën që unë e kam parë, kështu është zakonisht. Thash, nuk duhet me jetë e pruar, as nga kjo anë, as nga ana tjetër. Jo, por në shërbizin tonë është kap momentin. Do më thënë, kap momentin dhe shkëlqe, që të evidentosh. Ashtu është. Kjo është i këngë, e shkurt, Alketa më falë. Kjo është i këngë që faktikisht është bërë më herët nga i grup tjetër. Është një këngë e thjesht në aparencë, por është edhe shumë e vështirë se këngon një harmonizim perfekt, duke qenë që frazat i ka të prera. Ka një tekst pozitiv, po në të njëjtën kohë edhe ironik, kështu që duhet dhe performanca nuk mungoj. Bravo, natyrali, i votoni, i fuqishëm, dhe e shkoni deri në finale. Po, si nuk folot njerë 30 sekonda, se kam një kufje këtu në vesh, dhe verën që do të gjithkohës rritëm, të paktën. Isha natyral. Votojni vajzat, votojni të 5 vajzat këndshme, një zbulim në X Factor, ky formacion femëror, suksese vajza, miru ta kofshim më vonë.